Gjatë një operacioni të koduar policor, forcat e rendit ndaluan automjetin tip Benz të Ismet Gaxherrit, duke gjetur në posedim të tij një armë pistoletë me municion, të cilën e mbante pa leje. 39 vjeçari u arrestua menjëherë për veprën penale të mbajtjes pa leje të armëve, ndërsa policia njofton se operacionet për parandalimin e krimit të armatosur vijojnë intensivisht. Gaxherri nuk është një emër i panjohur për autoritetet. Ai ka qenë i përfshirë në ngjarjen e Linzës në vitin 2015, ku u vra Enton Nikaj. Sipas hetimeve të asaj kohe, Gaxherri kishte shoqëruar Nikajn dhe ndërhyri gjatë një përleshje që më pas rezultoi fatale për Nikajn. Gaxherri vetë u plagos gjatë incidentit duke marrë goditje në pjesën fundore të pistoletës, ndërsa Nikaj u qëllua në qafë dhe humbi jetën menjëherë. Në ngjarje ishte përfshirë edhe Ervis Martinaj, i njohur si mbreti i lojrave të fatit, i cili rezultoi i zhdukur që nga gushti i vitit 2022. Pretendimet dyshohen se kishin lidhje me një borxh prej 20.000 eurosh mes Gaxherrit dhe Martinajt, por të cilat më vonë janë mohuar nga vetë i plagosuri. Gjykata e Apelit ka konfirmuar më vonë se vrasja e Nikajt u krye nga Emiliano Tashu si rezultat i dhunës së përbashkët mbi Nikajn dhe Gaxherrin, duke shtuar kompleksitetin e këtij rasti dhe lidhjeve të tij me rrjetin e krimit të organizuar. Arrestimi i sotëm i Gaxherrit rikthen vëmendjen e autoriteteve dhe publikut mbi aktivitetin e tij kriminal dhe sfidat e sigurisë në kryeqytet.